أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد تجد صلى الله عليه ينبتم بر الله سبحانه وتعالى Allahun, Zotin tonë, falëndorojmë prej ti falje dhe udhëzime, kërkojmë salavatet, selamat, për shëndetit më të begata, më të plota, mi pejgamberin tonë të dashur, Muhammed Mustafan, alaihi salatu ve selam. Shokve të ti, besnik, familjes të ti të pastër dhe çdo muslimani cili shkon pas rrugës të ti me të mira deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar vëllezër, do të vazhdojmë në ciklin e tefsirit, ku kemi kryer pjesën më të madhe të surës Al-Baqara, jemi tek ajeti më i madh i kësaj suraje, ajeti El-Kursi. Andaj u ndalëm disa ligjërata në këtë ajet, do të vazhdojmë edhe pak që të mundohemi që të nxjerrim madhështinë dhe kuptimet e larta që i ka ky ajet i madh i Zotit te bareke u teala. Përmendëm mi vlerën që ka ardhur nga hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e pastaj u munduam mi nxjerr disa mana të përgjithshme të këti ajetit. E sot do të mundohim me lejnë Allahu të bare kjo vëtala që ndalemi ajet për ajeti, pra kuptimin fjalë për fjale brenda ajetit, dhe të shohim se sa është e madhe fjale e Zotit Subhanehu vëtala. Anë dhe zërë ajeti Kursi është prej ajetet të cilat për nga mbedi sallallahu aleyhi sallem i kanë zhitë qokteve që të lezojnë shpesh, që të kuptojnë me anane këti ajetit, të jetojnë me madhështin e kësaj fjalet e Zotit Subhanehu vëtjarë. Përmendëm dhe ligjëratën e kaluar se qëfar do më thonë emri Allah dhe qëfar silët rreth me anave në gjuhën arabe, edhe pasaj e përmendëm se emri Allah është emri përveçëm i Zotit tonë të bareke vëtjarë. E lezojmë një herë ajeti, pasaj vazhdojmë e lejnë Allahu të bare kjo vëtjarë në gjërat se të kanë ngellë për ti shpjeguar në kët ajet. Thëtë Allahu të bare kjo vëtjarë, e audhu billahi min e shëtan rëgjim, Allahu la ilaha illa hua l'hajju l'kajjum, la të khuduhu sinatun vë la naum, lahu ma fi s-semawati vë ma fi l'ard, men dhe ledhi jeshfau indahu illa bi idhni, ja'lemu ma bejna ejdihim vë ma khalfahum, vë la ju hejtuna bi shejhi min ilmihi illa bi ma shaa, وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَلَا يَؤُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. Kjo ajet dhe zërë përmban në vetë vete krejt fejnë e Zotit të bare kjo vëtjala. Nga se brenda këti ajetit nuk flitet pos për Allahun Subhanehu vëtjala, dhe në këtë ajet dhe zërë fillohet me qështjën kryesore të fejnë e Zotit Gjellë Gjellalu, dhe jo është la ilaha illa Allah, për vetë se këtu ka ardhë formati tjetër. Ka ardh, nuk ka ardh la ilaha illallah, po ka ardh Allahu la ilaha illa huwa. Allahu la ilaha illa huwa. Për çfarë arsye, vëllezër? Nga se Allahu këtu ka ardh kryefjala. Kryefjala në kuptimin se gjithçka që do flitet është për Allahu subhanahu wa ta'ala, ndërsa në formatin që ne e themi shahadetin la ilaha illallah është formati më i plot i mohimit të gjithçkaje përveç Allahu subhanahu vëtjarë. Adhe dhe të Allahu gjellohale, Allahu bro këtu është krye fjala, për të cilin gjithë shka është krijuar për ta, e ti është gjithë shka, ajo është Zoti vetëm i cili meriton të adhurohë. Minjerë pas fjales Allah, në ajetin Kursi, e kemi fjalen la ilaha illa hua, nuk ka ilah. Ilah dhe dhe qërë do më than i adhuruar, pra nuk meriton adhurimin, me merit, që tjetë Zotë, pos hua. Hua kthehet te Allahu te bareke ve teala. La ilaha illa Allah, dhe zërosh kët çështja për të cilën jemi krijuar neve. Ne tani nuk do të flasim detale për fjalën la ilaha illa Allah, se kemi fol për kushtet e fjalës la ilaha illa Allah, po vetëm se do t'i përsërisim ato që ti kemi marrë ligjëratat e kaluara. Fjala la ilaha illa Allah, dhe zot, është fjala më e madhe që ka vendosur Allahu xhelal xhelalu që robrit ta thon ata. Me këtë fjalë njëri bëhet musliman, dhe me këtë fjalë del prej fejës Allahu te bareke ve teala, nëse nuk e punon apo nuk e zbaton përmbajtjen e kësaj fjale. Çka është la ilaha illa Allah? La ilaha illa Allah është çelësi i xhennetit. Çelësi i xhennetit. Allahu ka thënë alayhi salatu selam,
e kujt është fjala e fundit e ti, la ilaha illallah, hynë gjennet. Mirë po djetarë kanë thonë kjo fjalë, nuk është fjalë e zakonshme, asë nuk është fjalë e rëndomt, asë nuk është fjalë mutlak. Mutlak se të më thonë pa kushte. Jo, kjo fjalë ka kushte. Për sfar arsye, vëllezër, sepse gjeneti është i shtrejt. Gjeneti Zoti Gjellë Gjellalu është i shtrejt. Dhe kjo është qëllimi i krijimit. E në krijim ne nuk shohim gjëra të thjeshta, por shohim gjëra të rënda. Do në krijimin Allahu Gjellë Gjellalu. Këtë qiell dhe këtë tokë, Allah e ka krijuar për insanin. E insanin e ka krijuar për veti. Kur ti merrsh këtë këto dhe i gërsheton, e shef se nuk është gjë e lehtë. E shef se nuk është gjë e lehtë. Andaj ajo për të cilën janë kriju, është gjëja më e madhe. Andaj tani do të përmendim disa prej fjalës së të negin përmend në shumë për legjëratave, përse për shkak se jemi te ajeti Kursi, duhet ti përsërisim. Ajo çka është e njohur, Zot, se la ilaha illallah është çelësi i xhenetit, Ibn Qayyim al-Juzeyyah ka përmendur në librin e tij të famshëm An-Nuniyah se ky çelës ka dhëmbë. Pra çdo çelës i ka dhëmbët e veta. Pa ta nuk çelën. Do nëse ti e marr një çelës huaj, do më çelën diçka, s'ta çelën. Për çfarë arsye? Sepse nuk është çelësi i përshtatshëm. Nëse do dikush pa nuk ka çelës, është çelës, ose si ka dhëmbët e veta. Andaj çelësi i xhenetit është la ilaha illallah. Por ky çelës duhet formohet me përmbajtjen e sakt të la ilaha illallah. Thot Ibn Qayyim al-Jawziyyah: "Hadha wa fathul bab laysa bimumkinin illa bimiftahin ala asnani. Miftahuhu bi shahadati al-ikhlas wa at-tauhid, tilka shahadatu al-iman." Thot Ibn Qayyim al-Jawziyyah: "Dera e xhenetit nuk është e mundur të hapet pas me një çelës i cili është i përpunuar në dhamë të caktuar." Andaj dhe fjala la ilaha illallah, Muhammed Resulullah, është fjala më e madhe. Dhe këtu e theksojmë, dhe zër, se ajeti Kursi tham është ajeti më i madh. Po këtu kemi dhe disa mana tjera. Dhe zër, nuk ka diskutim ndo një land nga më të komplikuara dherë të më thjeshtat, krejt cilët rrëth me anave të cilat i prek ajeti Kursi. Nëse e merë landën më të komplikume që ka egzistu ndo një herë, është filozofia. Është filozofia, tema që i trajton Aristoteli, Platoni apo ekstremal prej filozofëve të shquar në histori. Çka diskutojnë këta njerëz, vëzë? Ata normal nuk e diskutojnë me termët e ajetit Kursi, po i trajtojnë hulumtimet të cilat i ka përmend Allahu te bareke ve teala në ajetin Kursi. Në ajetin Kursi vëzë çfarë trajtohet? Për Zotin. Ata folin për Zotin. Në ajetin Kursi flitet për ekzistencën. Ata flasin për ekzistencën. Si ka nisë ekzistenca? Si ka nisë ekzistenca? Shejhu Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, kur flet për filozofat dhe se si janë ngatruar në një zonë shumë të komplikuar e që s'ka mundësi mu zgjidh pas me çelësin e imanit. Filozofat vetëm shumë prej gjërave ja kanë çolluar. Kur janë dalë te Zoti te bareke ve teala dhe si ai ka krijuar dunjën dhe si ka nisë zamani dhe si ka nisë vendi e kështu me radhë, çka thonë? Kur janë pajtuar se kjo dunjë e ka një fillim. E ka një fillim. Pra ka një zaman kur ka njës. Bismillah, ka njës dunjaja. Ato ku janë nga tru dhe zër, ato kanë thonë, pise ka njës dunjaja, këndej, leta për neve, pse e prejkë një materën dhe studiojna. Ato kanë lipë dhe diska tjetër. Që kanë lipë? Kanë thonë, a i cili e ka kriju dunjajën, nuk ka me zaman. Pa tjetër nuk ka taj zaman. Mirë, mes krijimit dunjajës, mes krijimit një, pra, pik kohës që ka kriju dunjaja, fillimi. Pik ti fillimit, jo këndej, po andej. Qa ka ndonë? A e kuptonë njërë? Do më dhënë. Kure kemi morim në Allahu el ewel, i pari pa fillim. I pari pa fillim. Allahu ka egzistu pa fillim. Allahu gjelua ka egzistu pa fillim. Kur ka dash Zote, ka kriju dunjaja. Deri të vendimi Zotit se sot do të krijoj dunjajën, apo ne jemi sot dhe këndej. Ata thonë kjo let. Piqat i sotit prapa. Sa gat? Ska kelam. Ska ma. Kur kushtën qëtë selamet këtë mabet. Pse? Andaj janë ngatruen. Nga të rejës në basë nga të rejës. Nga të rejës pas nga të rejës. Her e mohojnë zamanin. Her kanë thonë jo se egziston zamanin.
Se s'ka mundësi me ekzistu zamani, sepse zamani është operacion zinxhiror. Domthon vjen sekundi pas sekundit, sekundi pas sekundit. E çfarë kanë thënë vëllezër? Dietar të muslimanë. Ka thonë kjo realisht se nuk dinë me zgjidh pas me Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allahu është ai i cili nuk ka zot që meriton adhurim veç atij, al-hayyul qayyum, i cili është i gjallë pa fillim dhe çdo kujt ja ka dhënë gjallërinë. Pra, me fjalë të tjera, vëllezër, çka bën te Allahu para se me kriju dynjën? Dhe sa është e gatë ky zaman? Kjo kohë, nëse realisht a lejohet me qujtë kohë apo jo? Apo? Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çfarë ka thënë hadith? Wa anta al-awwal fa laysa qablaka shay. Ti je i pari, para teje s'ka kur gjallë. Ti je i pari, para teje s'ka kur gjallë. Ti pastaj Allahu gjëra ka kriju dynjën. Këndës është qëto problematika. Andaj Kur'ani i thjeshton gjërat. Dhe shpeshat filozofat, sidomos masi ka arë Muhammedi sallallahu alaihi sallam, dhe ka një dhe disa prej filozofave jam bo prej muslimanve, qërë kanë thanë filozofat e jo muslimanve? Kanë thanë ku e gjenë musliman gjithë këtë qëtësi? Na u mitëm të lipë, lipë në zaman, lipë në kohë, lipë egzistenca, si filloj, si zhvillohet. Kanë thanë këtë musliman këti qezën rafsh mua betën. Ku është? Ku o dalimi në shpallje? Ska në shpallje ato. A në vëzër, shumë rëndësi që njeri u të mësona jetin kursi, pëse? Sepse ma jetin kursi, vëzër, mund të themi me gojtë të plot. Sa a i cili kupton manat të jetit kursi, mund të amun një filozof. Mund të afiton një filozof. Pëse? Filozofi s'ka gjevap. Filozofi s'ka gjevap. Dhe sa ne kemi gjevap. Cile është ajo? El hajjun qajjum. I gjalli pa filim. A ju ka dhën gjallri gjdo kujda. A në vëzër, këta e qujti për nga mërë a.s. A'dhamu aja, ajeti ma i madhë. Pse është ajeti ma i madhë? Sepse a ka diçka ma të madhë dhe zërë se eksistenca? A ka ma të madhë diçka se eksistenca? Që ti eksiston dhe ka eksistenca. Shka ma të madhë? Do më dhënë, kërkimin vetë këtë temë o shumë madhë. Allahu Gjellë e ka pru rezimin në një ajet. Flitët këtu për qenjen ma të madhë Allahu Subhanehu Vajtjala. Këthemi të fjala la ilaha illa Allah. Thodi më nkajim el gjuzije. Kjo derë nuk qedet pos me një qels i përpunuar me dham të caktuar. Miftahu bi shahadetil ikhlasi wa të tauhidi tilka shahadetul imani. Qelsi i gjenetit është shahadeti la ilaha illa Allah. El ikhlas wa të tauhidi, dhe dëshmija me tauhid. Kjo dëshmi është dëshmija e imanit. O termi iman, tauhid, ikhlas, islam është një term, një sinonimi cili ka gjërat e përbashta. Thati për në kajim e gjëzije. Esnanuhu l'a'malu wa hie shara'i u l'islami wa l'miftahu bil esnani. Thati për në kajim e gjëzije. E kush janë dhamt e këti qelsi? Janë veprat, veprat të cilat janë ligjet e islamit, e që përbojnë qelsin e shahadetit. Do më dhamë e sinjari, thati unë këmë thonë la ilaha illallah, ishala ka me inë gjennet, të në ka dhalë mësë mështë rëvejtën. Se kjo është qelsi. Kjo është sigur formati qelsit pa kur farë dhamë. Duhet mi këdhejnë dhamë. Cilat janë këto dhamë? Vepra që Allahu i ka zbrit në shëriat. Pra, qka do më thonë la ilaha illallah? Nëse njërë një thotë, unë e thonë la ilaha illallah. Ne e pyshim a e ti qka do më thonë la ilaha illallah? Do gjo se di që do më thonë. A e din se kjo ka kushte dhe thotë si di që ka kushte. A dhe nështë ka mundësime për përfitu prej kësa fjale. Thotë i më nkajim el gjauzije, la tul khien në hadhe el mithali, el mithala fa kem bihi min halli ishkalin lidhil irfani. Thot i bën kajim e gjëzije, mos e gjuj këtë shembul, pra qelësi me dhamt, sepse kjo shembul shumë njerëzo a ka largu problematikën mes hadithit kush thot la ilaha illallah në gjennet. Kjo mutlak, o duhet me e gdhen këtë qels me dhamt e veta. Cilat janë dhamt e veta, dhe zër, manat e shahadetit dhe puna me këtë mana. Puna me këtë mana. Sa i përkes manas të shahadetit, ajeti kursi. Manat të shahadetit janë në ajeti kursi, ndërsa sa i përket kushteve, ne kemi përmendë dhe zërmi gjeratat ku kemi folë për qështjene imanit dhe të uhidit, por tani vetëm me i përsërisin. Thot, Hafidh ibn Ahmed el-Hakemi, Allah më shirof, thot, fa inne ma'naha alladhi alejhi dellet jakinen ve hedet i lej, en lejse bil haqqi ilahun ju ubedu, illa l'ilahu l'wahidu l'munferidu. Thot, hoxha Hafidh ibn Hakemi, thot, kuptimi të cilin shahadeti e mban me veti dhe udhëzon në të
është se Allahu është hak, Zot i cili meriton adhurimin veç aj vet. Pasaj thot, në krijim dhe furnizim dhe drejtim të universit, gjelle ani shëriki vë nëdhiri, s'ka shok e s'ka rival, subhanahu wa ta'ala. Wa bi shurutin seb'atin qat kujidet, wa fi nususil wahji haqqan waradet. Këtë këtë dhe zërë kemi përmenjë, kështë të malmën të libri me arij al-kabul, të një vetëm i përsërisim që të jemi në varkë të plot me ajetin kursi. Thot, kjo fjalë, la ilaha illallah, i ka 7 kushte me të cilat është lidhë zinxhir në Kur'an. Pra, ma thirë dhe. Fjala la ilaha illallah, në Kur'an është lidhë me kushte, me qelësa, shartë o qelësë. Kushtë, së në qelë pa e zhjitha ta. I ka 7 qelëca. Kini po vezër dryna. Mune të më ka një derë e mshel me 7 dryna. Njani dhëtë unë e kam vesh një qelë se qelë njana. Së mune shme qelë derë. Thotë, Hafidh ibn Hakemi. Pa i qelë 7 drynat, dera së qelë. Andaj, shadeti dhëtë i ka 7 kushte, të cilat i kanë zhjerë djetarë nga Kur'ani, pa i zhjitë të 7-at, ti së në merë do bine fjallës la ilaha illallah. Pa i nëzirë të shtatat qelëse, s'ka mundësi me e qelë, thot këto kanë ardhë të gjithla të situara në Kur'an. Fe innehu lemjen të fi ka iluha, bin nutki illa hajtu jes të këmiluha. Thot, askush nuk përfiton prej thënësve të kësaj fjale, nëse këto kushte nuk i plotësën. Nëse shkot të një dhe dhe zërë e qelë me dry. Edhe i thu qelu, a qelët? Qelu, s'qelë. Apo, nëse i thu ilaçit shnoshëm, atë shnosh? Jo, duhesh me morë me e pije. Apo, shembull Allahu xhallahu ala është më i lartë. Dietar pse i shihin, pse i shihin këto shembull, se çdo kuptojnë ata. Apo, nëse shkon ti para nitelës i thu, hapo, ajo s'hapo. Me ardhmë me panjoni, duhesh me pas çelsin. Edhe ti i thu çelsi. A çelët? Dhe kjo dogo shumë banale, apo? Dogo shumë thu, a e ban këta dikush plot njerëz e bon. Sot që vëllën janë dhe la ilaha illallah Muhammed Resulullah. La ilaha illallah. Duhet qelësat e këti shahadetin i pas me veti. E cilat janë dhe këto drinat shahadetit që pa i plëcu ato s'ka mundësi mu qelë dera gjenetit, thot el ilmu, el jakinu, el kabulu, el inqiyadu, fedri ma akulu, wa sidku, el ikhlasu, el mehabbe, wa faqaq Allahu li ma ahabbe. Thot el hafidh ibn Ahmed el Hakemi, thot, 7 kushtet, të i kemi përnejmë dhe zërë dërstë për dërsi, ku shimë bëmen, të një vetëm për i plëcojmë, el ilmu, el jakinu, el kabulu, sharti i parë, që duhet me qenë, të fjallë, la ilaha illallah, fila e vëzër, dhja, a e ditë që po thu, edhe, a e ditë që jetë muhu, pra, la ilaha illallah, është ndërtuar dhe zërën bi, pohim dhe muhim, pra, ti mohon gjithë shka, përveç Zotit që meriton të adhurohet dhe këtë ekskluzivitet ja jep Allahu te bareke ve teala. Apo këta nëse nuk e di, nuk e gjeni çels. Si të ditë me çeldrimin? A do të thotë el ilmu? Duhet me di çka i të thon. Duhet me di çka i të thon. E sa njëri thot shahadetin la ilaha illallah, se di çka të thon. Pastaj ai ngatrohet thot se farzët thot detyra ta vesh Allahu ja pa. Ki sigur s'ka thon shahadetin la ilaha illallah. Harami thot, a veç Allah je bana. Ligjët, a veç Zoti duhet me i caktua. Sigur kita kupton të shahadetin, kitë këtë do t'i te i kalon. Dëpse, se në fjallën la ilaha illallah, në nënkuptohet, unë i bindën veç Allahut për Zot. I bindën vetëm ati për të adhurua, ekshtë të marat. Pra, dhja, pasaj ka thanë, bindja. Dhe dhe këtu të dhja për shahadetin, është dhja madhe. Dhja ka nivele. Nivele këtu duhet minimal. Për me pështu e dërsa ilmi për shahadetin është imam. E dyta ka thonë el jekinu, bindja. Njani thotë, mundet me pas Allah, mundet edhe s'mundet. Ni grimz dyshimi mundet edhe s'mundet s'pranot shahadeti. Andaj sharti imanit është që mësë për pas lëkundje. Që mësë për pas lëkundje. Sot për shembull ka dal një klasë njerëzve të se quhet agnostik. Agnostik, që të mënë agnostik? Shek i dyshim. A i do të shire, muslimat mund me pas mirë. 50% e kanë mirë. A ma dhe qafirat e kanë 50% mirë. Se?
thë se s'ken argument qarë s'ka e danë kësaj piksajna. Apo? E, a pranohet agnostiki si musliman? Jo, s'pranohet. Se 1% dyshim ta hudh 99% nuj. Po që mu të nëse dhue Allahu gjera eksiston. Njëni të të përsa eksiston 99.9.9, mirë po thuj e launë një pik mundësi mësë me eksistu. Hasha dhe këllë. Kjo dhe zhere prish. A dhe ka thonë el jekini, bingje. Nuk lëkun dhe më fare se Allahu gjeli gjelalu eksiston, është hak, meriton të adhurohet. E dyta. E treta, ka thonë wel kabulu, dhe me pranue pa kushte. Po që më thonë la ilaha illallah, e di çka thot, e di çma anahen, edhe pse dietar kanë dhënë të kanë gjeshtë njëra me tjetrën. Nuk parafiterohet njëra me ekzistuar, tjetra mësme ekzistuar. Kabul çka do të thon, kur thënë Allahu, kabul. Kjo është me të pranuar Allahu. Po kabulli jon çka është? Për shembull mos më ja diskutu diçka kur thoje. Për shembull se Allahu që ka thënë namazet janë pesë. Njëri më thon këshire këti pranojë çka të pesën e pranoj. Apo për shembull agjërimi Ramazan, Allah na mëson me Ramazan. Njëri thot një muaj gatme me agjërua. Nëse e diskuton se agjërimi o farz, i prishet çadetit. Pse i prishet çadetit? Njëri thot po unë besojve, i themi sepse se ka pranuar në ligj çka ka ardhur pi çadetit. Pi la ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Andaj pranimi pa kushtëzuar. Sa do të pranimi pa kushtëzuar kur thoje farz farz, kur thoje haram haram. Kur thoje banë banë, kur thoje mëse banë mëse banë. Nivelin minimal cila është ajo, me thot, ka mu munuar. Njoni thot, po na dim plot njerëzi se bojnë tamam. Mëse bojnë tamam, tjetër kaptim. Kur kush për neve si banë tamam. Ketë qalojnë ka parë. Ketë dëmonë sakatomi, qomi, sakatomi, qomi, sakatomi. Mirë po më rëndësia shka, se ti ke thonë, o Zotë, unë këmë pranu. Dhe i pranoj farzët, dhe i pranoj haramët, mundohem me realizuar. Apo, sikur që tha alej salatu e selam, haule halu dendim, që aty po silën dhe. A më njën i hishtë dëmarë, nuk do musirët në pari. Rëth, veprave dhe farzën dhe harameve që janë dalesa, atër aj nuk e ka pranue shahadetin. E katërta, wal inqiyadu. Inqiyad, do më thanë, mu lakua. Qiwet, është kur lakon diqka. Lakesa, në gjuhën e Kur'anit, vjen për nështrim. Me pranu që kjo farz, pasaj mu lakua. Andë Allahu te bareke ve teala thot në Kur'an për njërës që s'jan laku, wa idha qila lahum irka'u la yarka'un. Kur ju thuhet atyre lakonu në ruku, s'lakohen. Kjo shumë rëndësi vëzë. Andë për shumë prapë njërës thot, unë e di që feja, islame, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thirë zani, edhe ai s'lakohet. Çfarë do të s'lakohet vëzë? Nuk qohet me bosë e ruku. Andë do të mos u lakuën, sepse Allahu gjë ka boshar. Andaj, wal inqiyadu fadri ma aqulu, ka thënë mësoje mirë çfarë thon. Mësoj e mirë, që po dhanë, sepse këtu janë kushtet e qadit. Pra e katërta është lakesa, këtu e ka për sëndu dhe zërë në nështrimin. Pra kur thëjë Allahu Gjela, janë i përshimë dhe thamë, që ishbe, kryen teme menue në toka? Po, kohën e vënën sejshën. Pjesën më të lartë e vendosë për Allahun të bare kjo dhe tjara. Dhe këtë dhe zërë kjo shka argumenton? Këtë kjo për shka argumenton? Andë djetarë kanë thonë, krejt veprat e islamit janë me dëshmu shahadetin. Sepse vëzë shahadet, atë që do më thonë. Shahadet, dëshmi. Supozoj e kështu. Dhe kjo e njëte do të ndodhë në khira dhe. Si cëli shka janë djerë dëshmi, la ilaha illallah, do të lipët dëshmi. Argument se që kjo është shtu. Nëse njërin e morin në gjykatë dhe i thonë, a e ke pa që këtë vepër, thotë po. A e ke pa filan të hinë që këne, po. Argument. Kam qefone me pas kalu e që nejme. Jo, jo, jo. A ka kalu, a s'ka kalu, argument. E ti kur thu la ilaha illallah, e shhedu en la ilaha illallah, thojnë dëshmi. A ki dëshmi? Shikët që farë ka mëndë djetarë. Namazi, agjerimi, zeqati, sadakaja, nalja harami, këtë që të robi i me në khiretët, që o zotë jam të munu me realizu dëshmi. Të kumë besu të falë, të kumë besu të agjeru, të kumë besu të dhanë zeqat, të kumë besu të bohaz, të kumë besu të mësme bazinam. Këtë jam dhe argumente që ti nëzirë para zotit, o zotë prama dëshmijen. Andaj për nga mirë ali sëratës e shfarë të dhezër, kur kush së një me punë të rejta në gjëllet. Po dëshmija më nëndësi. Dëshmija la ilaha illallah. Sepse këto punë dhe se si ponë do bi Allahu gjilluar. Këto punë nuk i ponë, do bi Allahu të bareke u e tjana. Këtë kushti 4, kushti 5 dhezër ka thanë, u e sidhku. Sidhku e 6 është me thanë këtë fjalë vërtet.
sidq sadaka. Sidq sadaka. Çka është sidq, vëllezër? Atë çka e thu prej jashtë me buru pi mrena. Domthon mos mukan e jashtëmja, domthon në jon harmoni me të mbrëmshme. Domthon na mundëm të la ilaha illallah, mu fal. Por realisht kemi dyshimet e tona. Allahu na. Ka njerëz thotë la ilaha illallah, andaj në fillim të surës, Allahu e ka përmend, "Wa minan nasi man yaqulu amanna billah." Ju kujtohet sura al-Baqara. Ilmi bezërosh të selsun. Ilmi, djetarë kanë thamë, është zingjiri pashkëputur. Për harove fillimin, pështire kuptëm atë funin. Dhe nëse njani përshimu, supozoj e kështu, është të ledzuni libër. Çdo fa që kur kalon të tjetra e haron të kalumën, a më në marrë vesh libër? Përshimu, e ledzun një fa që edhe kalon të tjetra. Edhe 00 jetë prej memoris ata që e ka kalu me haron. A më në me fitu ki diçka? Jo. Në fund mi thonë diku çka lexove, shemo 700 faqe, çka lexove? Tu nuk e di, unë i kam marrë vesh këtë fund edhe tash jam te fundi. S'kam. Andaj ilmi është zinxhir i përmbajtur njëri me tjetrin. Shikoni surën Al-Baqara në fillim të vëllazërit. Se ka përmend Allahu xhelalu ala mos realizimin e sidqut. Thot Allahu te bareke ve teala, "Wa minan nasi man yaqulu amanna billah." Ka për njerëzve që kemi thonë munafikat, thonë thonë, keni besuar. Shkëve se këtë precizitet të Kur'anit, kër i ka përshkujt munafikat, ka thonë, thonë, keni besuar. Këtha u maherë. Kër i ka përshkujt Allahu Gjellë Gjellalu hu, besimtara. Qele mushafin, apo telefonin. Ajeti i tret, i surës el-Bakara, i përshkruan muslimanët, besimtarë të vërtet. Qka thotë, el-ledhine ju minun. Ata të cilët besojnë. E ka hek fjallën thonë, se këta janë harmoni me jashtë dhe mrejna. Kër e ka përmej një hipokrit, një shfarë ka thonë, të cilët thonë, s'ka kur gjo përveç gojës taj. Vesh të po, realitet s'ka kur gjo, në zemrën ti s'ka kur gjo, në damar ti s'ka kur gjo, s'ka i manë të ajë realisht. A dhe kanë thonë djetarët, ajë që ka e thotë shadetin pa e nëzirë pi zemre, si bandovi. Nuk i bandovi. Ka po, dhe pik t'i kanë dhe dhe qile, toke, dile, han, dite, nat, e kitë kjo, kjo universimat, qysh me mohu Allah unë gjillohala. Ndërsa mi u bind, këto është sikleti i njerëzve. A dhe ka dhanë, e pesa prej kushteve është, sitku, harmonime me të mreqmen. Pas e ka dhanë, u al ikhlasu. E ikhlas. Ikhlas, dhe shka do më dhanë, kush ka telefon me veti, nëse Musafa e shoqin në kikini, surën, kul hu Allahu ehad. Surja, kullu Allahu ahad. A dhe këtë tituluar dhe kjo surë e ka jemi Suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas. Qa është ikhlas? Ikhlas, vëzër është, kur diçkajt ja hek, mbetjen. I thojt arabët, ikhlasa hu, kur ja hek altanit, gjdo sen shka sa altan. Unë është mi morë përshemon disa pjesë të hekurit, edhe në gjyros, edhe në ta ko altan, dhe në ta është e përzime diçka që është altan. Kur t'ja qësh ati që ka është artar, përnën me altan, edhe i thu, cila pjesë që të altan, cila nuk o, a ja shlën zjarën. Nësë së mund me di, ja shlën zjarën. E kullon altanin edhe e gjun, atë e cila thotë që kjo a hekër, mbeti, lumë, i thënë ato, lumë, nuk o e kësajnë. Qiti operacionë që ka i thonë, i klasë. Se, ka da diçka pi diçkaje. Që ta shto që kjo, shka ka me që tu. Njëri thot, shumë pak gram pas kanë me, po që kjo altan. Kjo qëtë rakon, kjo qëtë rakon për në mbeturin. Ikhlas, dhe zër, pse është përdor pasaj për shahadetit? Nga se në veprat që i ban njerin shahadet, ka mundësimi bo për dikant tjetër përveç Allah. Si ka mundësi? Ka mundësimi bo për veti. Ka mundësimi bo për tjetërin. Ka mundësimi bo për namë, ka mundësimi bo për famë, ka mundësimi bo pizorit. Këtë provezër e prishin, i khlasin. Që të mojnë i khlasin, e ka pru veprën, e ka mush me lumë. Nuk shijet që adetin ta. Apo, pa e pastru këtë. Që i thënë operacion, i khlas, vëzër. I khlas. A në vëzër, piksaj kaptine, mone me. Arabët vëzër nuk kanë pas nevoj për shumë të fësir, sepse kanë di gjunë arabët. Për shemë kërë jo ka përmin Allahu Gjellu Ala Kur'an
وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. Nuk janë urdhëruar njerëzit posa të adhurojnë Allahun me ikhlas. Arabia ka kuptuar. Ka thonë kim doj ka pastor. Kim doj ka pastor. Sa do më pastor dhe zër, shikoni për shembull pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka dhënë prej sadakave të mira dhe më të mira që ajo që ia jep djatha se shehë majta. E mshef dorën e pidorës. A mundi të para mua zër, e jep sadakon këne e majtë nëse supozohet që dora ka sy nuk e sheh. Ose njerëzit çka bojnë me sadakon? A njëri thotë, si e kanë gjithat guxim me shpas çka shumë sadakajën? Shumë njerëz thonë po, gjithat ato sadaka, lëmosha, humanitet e kështu me radhë. Pse e kanë gjithat guxim me shpas? Sepse nuk e bojnë për Allah. Sepse nuk e bojnë, me e bojnë për Allah e më sheh. Pse? Sepse njeri është egoist dhe se për nga natyra. Njeri është egoist për nga natyra. Dhe s'ka mundësi në veprat e ti mos më përzi egoja. Cëli për neve kur ban një vepër të mirë, nuk ka merak me dhanë, po une e bona, se bone ti. A, shiko? Cëli njërin thotë, a di shka, meri lo së të pare e pja filanit, edhe shduk ma emin. Apo, ki me pasin, gradualisht nefës jëtë ka me thanë, e ja, te ditë më në kitë që unë i adhash parët të asha më abetit. Kështu nefës jëtë, andaj është boshat i khlasit. Është boshat i khlasit. E ki i khlasit, vëzër, kanë thanë sahabët dhe tabinët që ki na, ato në munu shumë. Ilmin e dina. Qa është? Jëkim kënë, bindje. E kena pranu Allahun Gjellë Gjellë. Jena bindë Allahun të barë kjo e tala. Besojmë që jemi në harmoni me tjashmën dhe në mbrëqmën. A ka lumë në mytë që kjo? Se, të mo, tashtë tje pranu Allahun nja, duhet me punue, apo, mirë po, ej, mosu maroni mu, e kjo mosu maroni mu, është defekt me ikhlasin. Andaj kushti i gjashtë ka dhënë që të jetë e pastër. Pra më konkret është e kulluar. Kulluar. Dhe shtata ka thënë wal mahabba. Dhe me dashur shahadetin. Nëse njëri thot po, la ilaha illallah Muhammed Rasulullah, kjo ligj i Zotit, apo se kam më vakt thonë. Nuk e duhet. Ai pranon edhe si shahadetin, nëse thot la ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Nëse do të dikush, a ekziston që shtu, po ekziston. Po ekziston. Shumica e filozofave, dhe zërë, pranojnë profecinë e profetëve. Marela, shumica e filozofave pranojnë. Dhe ku të flasim për ateistat, me lejnë Allahu të barë kjo e tëra, do të sjellim emër për emër. Filozofat vjetër në histori, dhe filozofat tri, dhe filozofat bashkohor, të cilat e pranojnë me bindje, se Allahu ekziston Gjellë Gjellalu, dhe pejgambert janë pejgambert. Ku o dalimi të ata e shpetët nuk e durë, si bindë, nuk e du, ma tjeqë, nuk e du. Nga se, në definicion e dashurijës, gjithmonë kur definohet dashuria, nga të rohë. Zëtë diku shka me dashë, lakim, anem, e kështu më ratë. Andaj, dashuria dhe zëtë, e kjo plotve u shakën të lashët. Cila dhe zëtë kjo? Plot për njëzve e din të la rruga, s'ka ta katë me hecë. Pse s'ka ta katë me hecë? Se s'ka dashuri. Andaj, kanë thanë djetarët, dashuria është, pra, motori që ka e lëviz me anën e shahadetit. Për shembull, njani e ka një fëmijë të vetin, edhe e ka një fëmijë në kuqi. A e di se të ditë kanë fëmijë? Po. A e di se të ditë kanë nevoja? Po. A njani me thonë, e, mështu menu që ki, a i madhë, jo, dhe të di, tre veqarë. Mirë, njani me arë me thonë, e pse këti e këshyrë, e vesh, e puf, e përqafon, këti se shënësin, që thot, këta e du, gjallianë. Këtë, këshies. Kjo sa për ta ilustru, dhe du. Kurse do di shka, këtë ilmët një pas, së dëvën do vi. A në dhe zëtë, shka ta i për ta i melizie për nëmi gjëratën e kaluar, pa e da është Allah unë së lëvisti. Pa e da është Allah unë gjësë, s'ki, që shme lëvis? Shme, këti thë njërit, e zani, a të thirë? A të po, a zhiz Allah. Apo kapit që ato të thirë tije, dhe me kaj, sa të thirë. A e musliman, me bo me imi, a e musliman, zani, hin fërk me ta, problematik me ta, apo, e mirë, nëse njeri ju bën pyetje, pëse së lëvizki, s'ka dashni. Wallahi, me edasht Allahu Gjellë Gjellalu, apo, kini pa dhe zërë, në telefon, apo, në telefon, i ki vark, apo, ato numratorin, emrat e njerëzë. Të ti,
A cingrojnë këtë njësoj? Telefoni cingrojnë njësoj, ama të zemra jote nuk cingrojnë njësoj. Kur ta shifë që ati gruja, ha, me njerë, alo. Pse? Se, lëviz, kur ta shifë që vladi, sa mangat, apo? Thirë njani, për shemë, s'ki interes, kur fa, thua edhe shka. Shloj e aeroplane atës, mës të më thirë, pse? Njani thot, po njësoj për të ka cingru, a jetë e ditë kështë të thirë? Ti thu, kejtë e ditë, zdu mi a qenë. Kjo dhe zërë shumë nënësit së ta kuptojnë. Kur në thirë Allahu Gjelluala, farë reagim, qëfar reagimi kje? Reagimi jot e përcakton sa ki dashni, kash, e kuptove? Reagimi jot në zonë, reagimi jot në zëqatë, reagimi jot në dashuri të Kur'anit, reagimi jot kur tje e mërgashni meselet të fesë Allahu të bare kjo, reagimi, qka e kiti? A dhe një ditë për ditëve, ishte një hoqë duke a shpikuje një mesele, apo disa mesele, në zonë sa vetë vetë. Edhe, e mshemi librën. Ja. Edhe i tha në zonësit, njani për tëne, a kuptove diqka? Pa po, gjo e kuptove. Këni po, dhe po. A ke kuptu, po, në ka knaqë. A kuptove diqka? Ta po, gjo e kuptove. Ta po rrejnë. Tha i të rrejnë. Tha pëse po rrejnë? Tha se a i shka kuptonë gëzohë, tha ti su gëzohë. I po, një dhe përse, kur do diqka edhe e kapë. Apo? Shemë njani mi thonë, kur blenë diqka për vetë dhe kur blenë tjetëri. Shumë të lemëron, filane kishë bërë një shpit madhe, apo filane kishë bërë një vërtur madhe, apo filane ishë bërë milioner. E i du, ta mame, vazhdoj të imën tjetër. Po, mirë, mu konë ti ajë personi, njëri me thonë, e, ama qaj filani, ti të kanë ra. Una, që që banë, loti, gzimi, apo thiri njerëzit kalzoju, në Facebook shpërndaje, pse? E, po, të mijet ko kanë ato. Po, në mes, i njëti lajmë, i njëtat miliona, njëtat vetur, po, kur është e jotja, qëfar dhuti, a? Ti shpas tjera alamete. Qëka i thaki, ojë, a kada kada, se su gëzohet? Ajë që ka kupton, gëzohet. U shonë njërë për shemë, i një 100 mesele, thotë taman. Jo, shka taman, si du mërë dhe shkërgjo. Apo dhe në të mirë zhvesh, nuk ki reakcion dëshurije me këta ndër ka thanë, edhe e shtata është me habbe. Me habbe. Edhe i thujnë në muhabbet, apo? Muhabbet do më thanë, me habbe. Me bo, me pas dëshuri, pas të ka thanë, Allahu të dhasht sukses, pra të realizoh plëtsimin e këtyre kushteve, në e lusë me Allahun të bare kjo e tela, që Allahu Gjellë Gjellë në mundëson që të realizojnë a shahadetin la ilaha illa Allah, dhe se Muhammedi është rob dhe i dërguar i Allahu sallallahu aleyhi wasallam. Tani këthejmë dhe zër, ajetit kursi. Në ajetin kursi dhe zër, ka shumë për e manave, ne do të mundohemi që të mos gjerohemi shumë, nga se nëse gjerohemi tepër, dhe mund dalimi, dalmi në gjarat të sëndështë dhe s'kam si cëri nuk është i përgatit me i dëgjuar, nga se thamë në këtë ajet në kursi dhe zërë janë ke kërkimet, pra temat, tezat, hullumtimet që ka bëhen tek njërzimi, egzistenca, zamani, pushteti, kushe kryon egzistencë, kushe ma egzistencë, e kështu më radhë, pra ajet në kursi të gjitha këto i ka përmend. Imam Ibn Kethir dhe zërë në tefsirin e tina e ka shpjeguar ajetin kursi me një përmbledhje domthonë më të shkurtër se sa dietarët e tjerë. Pra, e kryton me la ilaha illa Allah. Thot Imam Ibn Kathiri rahimahullahu ta'ala në tefsirin e tij. Thot ky ajet përfshin 10 fjali të veçanta, pra njësi, të cilat e përbëjnë domthonë si tërsi e lajmit kallëzuesin e fjalës Allah. Bon, për ta përcjell më qartë. Ajeti Kursi, ajeti 255. Nis me Allahu. Është kryefjala. Çka ka këtu? Ke deri në fund, wa huwa al-aliyyul azim, është lajm për Allahu. Lajm për Allahu. Pra Allahu është la ilaha illa hu. Allahu është al-hayyul qayyum. Allahu nuk e merr koti, Allahu nuk e merr gjumi, ai është pushteti i qiellit dhe i tokës. Etj, deri në fund ajeteve. Thot Imam Ibn Kathiri, këtu janë 10 fjali. Krejt janë të Allahu Gjelle Gjelale. Fjala e parë, Allahu la ilaha illa hu, thot, është lajmë se Allahu është i vetmi i cili meriton nga të gjitha krijesat të adhurohet. Edhe përmendëm, la ilaha illa Allah, kushtet e fjales la ilaha illa. Pas e ka thonë, el hajul qajum. Ne kemi morë vëzër, emin el hajul qajum, në vargun e emin dhe sisivit të zotit të bare kjo e tjara, edhe nuk do të përsëritemi, nga se shumica për juve e kini dëgjuar sigurisht, El Hayyul Qayyum e kemi morë, se El Hayy është ai cili është i gjallë vetë, pa fillim.
Thot Imam Ibn Kathiri, ai il hayu fi nafsihi, është i gjallë vet. I pari pa fillim. Do më kjo ekzistencë, dhe zër, që ka ne e shokë në këtë dunja, është para pri prej mos ekzistencës. Mos ekzistencës dunjajës. Kur s'ka pas, kur gjohë hiq, prej materjes dhe zamanit, ku shako? Allahu subhanahu wa ta'ala. A dhe ka thonë, vetë. Vetë. Dhe më në vezër, qëtu, ka ekzistu vetë, është zona, zona, ma kritike që ka diskutohet në këta diskutimet ma filozofike që ekzistoj. Qyshë vet aj? Qka vet? Pst, si mundet vet? A në dhezër, ilmi, bingja, mosdyshimi, sinceriteti, harmonia. A këpëton? A dhe ka thonë, el haj, aj cili e ka ekzistu vet, la je mut, el ledhi la je mut, e bedhe. I cili kur zdes? I cili kur zdes? Pas e ka thonë, El-Qayyum, El-Qayyum është lexuar gjithashtu në qiraete nga sahabët, El-Qayyam, El-Qayyum edhe El-Qayyam nga se në gjuhën arabe vëzër, wawi zëvendësohet me jejen edhe elifi. Nga se elifi edhe jeja edhe wawi janë zanorët më të më shuën dhe të zgjatët me to fjalia dhe zakonisht zëvendësohet dhe shkombejet njëra me tjetërën. Thot Imam Ibn Kathiri, fjala Allahu El-Qayyum është se të gjitha ekzistencat dhe çdo gjë që ekziston nuk ka mundësi ta mban vetveten pos me Allahun. Kjo është El-Qayyum. A kupton atë? El-Qayyum çfarë do të thotë? Çka ekziston e me Allahun. Ai e ma vetën vet, subhanahu wa ta'ala. Duke filluar nga qiell edhe toka. Kjo është El-Qayyum. Andaj thotë Allahu te bareke ve teala në surën Ar-Rum, ajeti 25, wa min ayatihi an taquma as-samaa'u wal ardu bi amri. Prej argumenteve të Allahut është që qiella dhe toka të mbahen me urdhrin e tij. Dhe sot vëzë shkencën, nga se sot jemi normal njerëzit janë të dashuruar në shkencë, edhe më një herë pas jo për njerëzit që janë të pranishëm, porse por shumë për njerëzve, çfarë thon? Çfarë thot shkenca? Shkenca thot se qiella dhe toka s'rin vet. E kush do të më ulumtua? Më bën normal se ulumtimi vëzë nuk bën për 2 minuta. Po çoma në shkurtes 2 minuta. S'ka 2 minuta në ulumtim. Në ulumtim ka 20 orë, 30 orë, 50 orë, 200 orë, 500 orë, 1000 orë, edhe në fund kus mora veç kur gjatë. Kjo normal, se hosht hulumtim. Shkenca thot, qilën shka e shqip në ju, edhe tokën shka e nëra, është hapsir. Në hapsir të madhe. Pse rri që tu, ato thoi nuk e dim, ne e dim. Ato thoi, me rëndësi e përbashka cila, ato janë pajtu se qilën sëri vetë. Pse, thoi, ajo si qenjë është shlume, du të mera. Pse nuk bje? Pse nuk bje? A rejtë, kur vim, dhe këni pa kur binë rret, të në e dhëna u bo mjegull. Pse zbatë për dit mjegull? Materia e mjegullës, apo, është e ranë. Andë kur bja vëzër e blokon rrugën, së në shetë. Dhe sa ma e ranë që jo, në zinjët atmosfera. Ditën me ranë nuk shifët kur gjohë. Qëfar dhënë shkenstarët? Thoj mjegulla, kush e ma mjegulla? Ato në armani, thoj, shtypja, graviteti, diçka e qënë për pjetë, diçka e ma në vendin e vetë. Ajo është rënë, një, pse nuk bje për ditë njëve më ne e blokue jetën? El-Qayyum, ajema, subhanehu, vëtjale. Gjithashtu për djelën vëzër kanë thonë se mundet me ra, gjithashtu për i e thonë se mundet me ra, apo, është të lëvizën vëzër me shpeci, marra mense më të tamer menin, shpejt, pse nuk përplasëm, pse nuk goditën? El-Qayyum, thot Imam Ibn Kathiri, El-Qayyum është ai cili krejt ekzistencat i ma aj, subhanehu wa ta'ala. Dhe këtu dhe se gjithashtu, i qasëm i qasë, këtu qelet një kanal i filozofave, të cilët, qëfar kanë diskutu dhe zërë? Kur të shtohet numri i krijesave, dhe të shtohet numri i mbajtjeve, kalojnë të një pike cila quhet, pika e mbajtjes së densive. E pasaj disa kanë thanë, Allahu Gjellë Gjellaluhu, se s'ja u ka morë menja, se edhe kjo ekziston. Çfarë kanë thënë disa prej filozofave? Kanë thënë Allahu e ka krijuar ekzistencën, siç ka thënë Aristoteli. Ka thënë dhe e ka programuar. E ka nadhameha, e ka programuar, edhe ajo punon si sahat. Por çata nuk përplasë sikur ti kur i rregullon diçka tjetër.
Pse e ka thonë që ta, shumë, disa prej, si do mos njërëzit e, kur, sa po i shfletojnë, di fleta, thotë, sa mirë pas ka thonë, po të mirë dhe kjo e ka programua. A ma e që tërku në kosikletin? A që tërku në kosikletin? A një ku e kosikletin, a i thotë? Thotë, a i nuk i përcjellë për çdo sekundë, se kjo shumë. A e ki qatë? A e ki qatë, do më. Kitë krijesat, Allahu i ma, çdo sekundë, çdo jetë që ka e kanë ata, a i ma. Mirë, mundira që të cila, mi programuën. E programuën edhe ajo, deri në cakun e funit, nale. Apo, cilë është të vërtejtë, Allezer? Se Allahu Gjellë Gjellalu në çdo qiliz njerëzve dhe krijesave, është aty, me ilmën e tij. Është aty me ilmën e tij. Dhe kjo dhe zërë normal që shtohë dhe shtohë dhe shtohë dhe shtohë, andaj ne e qëfar themi? Themi se përfundojnë në fund të emri Allah, i cili një prej emrave të Allahu, një prej kuptimeve të Allahu, cili është hutues. Huton. Andaj e vërtetë është Allahu nuk i ka programu krijesat, por i mban me ilmin e tina. Pasat dhe Allahu të bare kjo e tëra, la të khuduhu sinetun, wala naum. Allahu nuk e kap as gjumi, as kotja, e as gjumi. Thot imam, Ibn Kathiri. E la ja të rihi nëksun, wala gafletun, wala dhuhulun, an khalqihi. Nuk e kap Allahu, as nëksan loku, as shkujdesi, e as harresa, për krijesat e veta. Nuk thot Allahu gjelluala, më falë se të pas të haruti. Nuk i thot dikujna, ka dalë se të numruë në kapi gafleti. Nuk e kapë Allahu gjelluala nuk sën lëku. Nuk sën lëku. Shumë, nëse i duhet kresës ka që uj, ka që buk, a i me thonë, ma pak të pas të dhona, hasha. La të khudu sine, se kapë Allahu gjelluala as nuk sën lëku, e as kotja. Bel hua ka imun ala kulli nefsin bima kesebet. Allahu e ruan gjdo nefs dhe punën e vet. Jo veç ka dhe, jo veç eksistencen, edhe punë t'i rumë. Subhanahu wa ta'ala. Shehidun ala kulli shej, la e ghibu anhu shej. Thot imam Ibn Kathiri, në komendimin Allahu, në fjallet në Allahu Gjellë Gjellalu, se kap kotja dhe gjumi, Allahu është i praneshëm gjdo sen, dhe dëshmitar për gjdo sen, dhe nuk i mungon asni sen. Nuk i mungon asni sen. Nuk i fshijet Allahut asni sekret, dhe prej mbajtjes që e ban Allahu me krijesat e tina është se atë nuk e kap kotja e as gjumi. Kotja, vëzër, është dalimi mes kotjes dhe gjumi. Cëllja, vëzër? Kotja është huti në kokë. Shkencëtarisht dhe medicina thot përzierje e avujve, avulli me ajer, me oksigen, edhe kur të bojnë operacionin e vetë, me sytë edhe fillon njëriju e humbë përcëndrimi. Kësa i thonjë kotje. Ndërsa nëse futët në gjumë, atare e kaplon zemrën qëtësia. Dëmë, kur të mshelë, kur të nalët trupi dhe e humbë kontrolin, apo, nga se në kotje, për shemë, në kotje. Në kotje, diçka punon, diçka ka fillu me shku ka gjumi. Mi po shpejt, këthejë. Nërsa ku ti e në gjumë, e dini, për shembull, dikant duhet me trazu 2 orë, normal dikush e ka gjumin e shpejtë. Ne po dallimi cili o vëzër, se shumica dietarë thonë, kotja është në kokë, ndërsa gjumi është kur pushon më tërësia e trupit. Allahu xhelaj ka mohuar të dia. Allahu xhelaj ka mohuar të dia. Për çfarë arsye, vëzër? Kanë dhënë dietarët sepse nëse kishtan Allahu nuk e ka gjumi vetëm, dikush kishtan, po kotët kanë herë. Hasha dhe këllë. Allahu e ka mëhue grimcën e vogël, pasaj edhe matë madhe. Dhe do që i khulisamë të imie, në Kur'an, ku të vjen e mohimi, vjen i përgjithshëm. Dërsa ku të vjen e pohimi, vjen i detalëshëm. Qa do më thonë kjo dhe zërë? Se fjallë Allahut nuk e kap kotja, vlerën ku e ka? Te gjallëria. Sepse edhe drunin se kap kotja. Drunin. Që këtë mikrofonin se kap kotja hitë. Se kap nuk pranon kjo mu kot. A është vlerë për mikrofonin kjo? Jo. Pse? Se është materje dekt. Kur është mohimi i kotjes vlerë? Kur është i gjallë? Kur është i gjallë? A dhe ka dhënë dietarët, fjala Allahu xhelel xhelalu nuk e kap kotja, pra nuk kapet për shkujdesit. Nuk kapet prej shkujdesit e nuk kapet as prej
as prej gjumit. Andaj, nësa i muslim, ka ardhë nga pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam, se ka thënë alaihi salatu wasalam, vërtet Allahu xhelle xhelaluhu nuk fle dhe nuk i takon madhrisë së tij se të flen. Ai e ngrit peshorën dhe e ul. Pra Allahu xhelaluhu i cakton gjërave çmimin. Tek ai ngritet puna e ditës para punës së natës, dhe tek ai ngritet puna e natës para veprës së ditës. Perdi Allahut është dritë. Perdi Allahut është dritë. Si kur të largon të Allahu perden e vetë, do të djek të ku përfundon shikimi i apo drita e ftyrës e Zotit të bareke u e tjallë. Dhe më vizër, Allahu gjela e mbulon vetë vetën me një dritë. Dhe është shumë interesant se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kër është pyet, a e ke pa Zotin tanë, që ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, a disa i muslim, nurun enna e ra, dritë e madhe ku ta shohë. Nëse në alës vëzën me këtë fjallë, dritë ku ta shohë. Në dritë a shifë, ta nuk shifë. Për shemëll, parame në vëzën, jashtë Allahu, gjellë gjellë. Njani thotë, për shemëll, jam të lipë nisa në shem ka hupë. A dhe di thua, a e gjejte? A e gjejte? Allah i thotë, jo, pëse se gjejte, thotë shumë dritë kishë. Ti thu, mu paskon të apë, kisha kuptu se të erë së në ke gjejtë. Po shumë dritë së në ke pa. Që që kupton këta? Shikove më sëmë. Dritë e male, ku të ashtë? Apo? E sot fizika thot, drita djek. Drita djek. Po kjo dritë, dhe zëmë. A që është e madhe, me fuqit madhe, s'le me pa. Me që zohë dritë. Dritë e Zotit e barë. Mbulesa e ti, dritë. Andaj për nga mirë, ale i sëmë, shparë thot, dritë e male, ku të ashtë? Dritë e male, ku ta shoh. Dhe kjo vëzër e kanë shembulli dietarët, kanë dhënë shembull Allahu xhelalu është më i larti, sikur kur ti i afrohesh një zjarrit apo një drite. Sa ma ngat nuk e sheh. Kjo nëse vjen ti e madhe, nuk e sheh. Po sikur vëzër për shembull e shembullin, sikur diellit na afrohej neve, na nuk do të shihim. Ai rrin atë pozicion që na shohim, mu afru e prish e balancin e të shikuarit. Dhe kjo është për Allahun te bareke ve teala, nuk e kap kotja dhe nuk e kap gjumi. Thot Allahu te bareke ve teala, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. E Allahut e ti është çka ka në qiej dhe çka ka në tokë. Çka ka në qiej dhe çka ka në tokë. Dhe shikoni vëllazër, çka ka në qiej dhe çka ka në tokë. Nuk ka thonë e ti është qielli dhe toka. Megjithëse ajet e tjera vjen e ti është qiell dhe toka. Ktu ka ardhur çka ka në qiell dhe çka ka në tokë. Por sa rasti vëllazër? Kanë dhënë dietarët sepse nëse e Allahu të çka ka në qiell dhe çka ka në tokë, a diskutohet qiell dhe toka vet? Jo. Edhe tjetra kanë thënë, sepse kur kush për qiellin dhe tokën s'ka thënë as të njëjtë. Onda s'ka nevojë me s'ka ka kontestuar kur kush Allahu xhënë xhelalu këta. Apo për shembull, a keni niti kanë të thonë që kjo qilla është për mi mua e emja? Ja. A keni niti kështë të thonë që kjo toka, ke toka, planetit toko është e emja? Ja, që kjo shpia e emja shtu? Apo? Nëse e vetë njëri në botë, jo më shliman kofta shka të kofta, mi thonë që ke tokën ku jeti? Apo? A e merë me veti? Thotë jo. Pikë këtu e pranë, se marë me veti. Kjo është këtu jetë. Apo? Pra tokën edhe qilën kërku se ka diskutu Allahu Gjellë Gjellë. Andaj dhe Allahu Gjellë, jo qilën dhe toka, s'diskutohet qka konë qilën dhe se konë tokë. Mrena, materi, mrena. Pro kejtë vëzë qka egziston është Allahu Subhanehu, Subhanehu, Vëtjala. Thot imam Ibn Kathiri, fjallë Allahu Gjellë Vala, qka konë qilën dhe qka konë tokë është Allahut, është lajmë për janës Allahut. Se kejtë qka egziston është nën pushtetin e Zotit. Dhe nën sundimin e tina dhe nën sultanin e tina. Zdel ku gjopi sultanit Allahu Gjellë Gjellalu. Ta të sikur fjallë Allahu Gjellë Gjellalu në surën Mërjem, ajeti 93, in kullu men fis semawati wal ardi illa atur rahmani abda lakat ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi jomel qiyamati farda. Ta të Allahu të barëke wa tala, qka ka në qijej dhe në tokë, qijej këtu dhe shumës, semawati. Dhe që ka në tokë, krejt kanë mi ardhë Allahut, Rahmanit, Rab. Apt. Këllë e zëshivët për këtë dunja, kur vdes njeri.
Që e bënjë njaku, se si njeri ju dërzohet Allahu subhanahu wa ta'ala. Andë dhe Allahu gjelën sotin e l'kijama, idhal të fesaku bisak. Kur në gjitët kama me kama. Abo? Vëllam në ennehu l'firak, edhe aj bindet se u dalo me këtë dunja. E lusë për Allahu që Allahu mundësojnë mundal me iman. Andë dhe Allahu gjelëvara, krejt do t'i vinë Allahu rab, krejt i ka numruar me numër. Krejt i ka në listë, me numër. Dhe ki numër vetë ka shkuar larg, nuk e din këtë numër kurkush përveç Allahut subhanahu wa taala. Te Allahu xhel xhelalu dhe të gjithë krijesa dhe të gjithë njerëzit dhe gjithçka do t'i vjen Allahu ditën e Kiametit vet, një nga një. Vet një nga një. Dhe gjithashtu në surën An-Najm, Allahu te bareke ve teala e ka përmend këtë mëna. Pastaj te Allahu te bareke ve teala në vazhdimin e ajetit Kursi, men dhe ledhi e shfau indahu illa bi idhni, kush ka mundësi me ba shefatek aj pos me lejen e Zotit. Thot imam Ibn Kathiri, fjala Allahu gjelola kush ka mundësi me ba shefatek aj pos me lejen e Zotit është sikur fjala Allahu të barë kjo ta në surën Nejm, wa kem min melekin fis semawati la tughni shefaatuhum shejen illa min ba'di en jëdhen Allahu li men jesha'u wa jërda. Thot Allahu të barë kjo të jala, sa me lekun qijej nuk i bando bi shefati as një sen, pos nëse jep leje Allahu gjelë gjelalu për atë shka don dhe atë shka knaqet. Te Allahu dhe asë gjësë mirët me zor. Në këtë dunjo dhe zër, ma e men, pite i vogli, derte më i madhi, egziston kanal me amor me zor. Andaj ka egzistu një histori, per andorit i është mor qika. Ha? Pse? Ati e në kufi, ashtë se... Qaj fi kufinja e pasigur. Ki kufinja e pasigur, këto ministrat një traj kje opozit, ja pja qikën drejtonë mua bete. Sultani ma i mas ka qare pa shlupe, apo? Ja që një njëri dost, i thuajt a ka mundësi me filanin, edhe e sos punën. A ka mundësi të zotin me shku qështu dishka? Ska mundësi. Ta Allahu gjelluale nuk shkon, përshem nuk mundësh mi thanë Allahu të bare kjo e tjara, dhe as kush ska mundësi dhe madri Allahu gjelluale është me madhe se sa, dikush të ja imponon Allahu të bare kjo e tjara, mi thanë mere s'ka, se s'ki qare pa e përmënë. Ja, si kur që kemi përmenë, fjallën e kotë të disa për njerëzve, kur thonë, Allahu s'ka qare pa ma përmënë. Pse? Se une e më falë, unë këmë ba, e kështu me ra. Ska mundësi. Ma dhe kanë arë transmitimin se zotë i unë të bare kjo e tjara, kur një këtë pranon, dikanë, jam marë veprat edhe ja gjunë sigur plumën. Meri këto, nuk bëjnë dobi asë njësem. Andaj kjo është ajetë se në ka përmendë Allahu të bareke wa ta'ala. Thot imam Ibn Kathiri, wa hadha min azamati wa jalalihi wa kibriyaihi azza wa jal. E mos ndërmjetësimi pos me leje, së ndërmjetëson taj pos me leje, është prej madhështisë së Zotit. Prej asoj se Allahu gjelua është dhul gjelal, është ka lartësit madhe. Së mështë taj me kalu, ka përsej edhe o në qëtu. Hasha vë kella. Dhe e manë vetën Allahu me të madhë. E manë Allahu gjeluala vetën me të madhë. Andaj thot s'ka gudzim as kush, për as kant me ba dërmjetësim, pas nëse jep izën. Thot dhe njëtë ka ardhë hadithi i gjatë i shefatit, kur ban shefat për nga mberi sallallahu a.s. Hadithi i gjatë sa i Bukhari, shkoj njëzit e Ademit, e Ibrahim e kështu më ratë, edhe në punë që ka ndohë dhe zërë, shkoj njëzit e Muhammedi sallallahu a.s. Thot për nga mberi a.s. Ati tahtel arshi, fa e khirru se gjida. Thot për nga mberi sallallahu a.s. Shkoj nën arsh, bi sejzde, fa jeda'uni ma shë Allahu e jeda'ani. Thot e Allahu mle në sejzde, sa do Allahu me mlan. Thumme ju kal, e pas taj thuhet, irfa raqsek, wa kul tusma, wa shfa, tu shafa. I thot Allahu gjele gjelalu për nga mberi sallallahu alaihi sallam, ngrit e kokën dhe fol. Do të dëgjohet fjala. Wa shfa, tu shafa. Lip ndërmjetësim, pranohet ndërmjetësim. Qiko? I thot Allah, lip ndërmjetësim, pranohet ndërmjetësim. Thot për nga mberi sallallahu alaihi sallam, fe jahiddu li hadden, fe udkhilu humul gjennën. Dhe me të parën her, a.s. ma cakton Allahu një grup, aje për cakton, mas me të kalu ata, ishtin gjenet palëgën. Dhe me këtë shefa dhe zër, nis në logaria në ditën e kiametin. Andaj e ka mohuar Allahu Gjeli Gjelalu që dikush ka mundësi me ndërmjetësue tek aje. A ka mundësi dikush dhe zër?
as në ligjet fizike. Ligjet fizike. Por shemë, nëse Allahu t'i ka në banë sterin, a ka mundësi dikush me ndërmi? Por shemë, njërën me thanë, e na pajtu këtë mahala që ke mu kanë pjellohën. Pajtoni. Pasaj që pajtoni prapë. Ski. Mu pajtu këtë mahala, por shemë, a këni balë. Dhe ndodhë kjo. Si do mos pash me koha të reja. Aba, orvatje ndryshme njërës, por shemë, mu bo zëngina. Por Allahu t'i ka shumë fukarat. Sosa imave. Nuk e merë nefësi pas ka jo shkrua. Jo i thotë, o gjonë, ka ndalë të bi komerca. Veca që ka të shue. Se, sa të dush provoje. Vallaj pasanik, i ka mu kam pasanik. Fukaraja ka me fukara. Se, sepse në mitrën e nanës, e ka vetë me leku Allah u gjë. Kja fukara, a qka është? Fukara. Provoje të. Vallaj që ati të kalujnë parët së një merë. E kja të i dishkojnë të shpia. Kjo është dunja e më. Andaj të Allah, asë këtë dunja nuk mundët me, dikush me aprish ligjin, e mos flasim në khirat. Nuk te i kalohet të Allahu diçka pos me izën e tina. Kjo është e përket shefatit të cine ka përmenë Allahu të bareke vë tjala. Pasetet të Allahu gjelë gjelani. Ja'lemu ma bejne e idihim wa ma khalfahum wa la ju hitune bi shejimin ilmihi illa bi ma shah. Kjo ajet dhe zët o shumë i përmë. Në mon, në jetët imi të kaluhe, në mon sa të kryojmë mana përgjithshme për ajetin kursi. Kjo jetë tani, kjo jetë, kjo fjalin, këta jetë, o shumë madhe, shumë madhe. Thotë Allahu Gjellu Gjellu, Allahu e di për krijesën, qka ka para tyre dhe qka ka pas tyre. Dhe kur kush s'ka mundësi me dit për Allahun, posë sa ka dashtë Allahun. Posë sa ka dashtë Allahun, thotë Imam Ibn Kathiri. Kjo jetë, kjo fjalin, me këta jetë, e din para tyre dhe pas tyre, dhe askush nuk dim për e ilmit, posë që ka dasht Allahu të bare kjo vëtjara, është argument se Allahu ka ilmin gjithë përfshirës për krijesat, të kaluarës së tyre, të tashmës së tyre dhe të ardhmës së tyre. Kjo është e njëjtë si kur fjallë Allahu të bare kjo vëtjara për melacet në surën Mërjem, ajeti 64, wa ma ne të nezzelu illa bi emri rabbik, lehu ma bejne e idina wa ma khalfena wa ma bejne dhalike wa ma kana rabbuke nësia. Thotë Allahu të barek e vëtjara, kanë thamë me lachet, ne nuk zbresim pos me izën e zotit tanë. Me lachet dhe zotit. Së në levizin për vendit vetë, në një vend tjetër, palin Allah. Me lachet dhe zotit, nuk i duhet muni i qana duhet neve për me leviz. Nëse me lachet e 7-tit katë, e fund, më mas lalti, do me zbit në tokë. Sa i duhet? Apo, kanë shpeci marramense. Po, zguzon me lëvizaj. Zguzon me lëvizaj. Pos me lejnë e Zotit. A me ka nërë shumë prej transmitimeve, se shumë prej krijesave nervozohen dhe njerën i thënë Allahut, ndëshkoje. Ndëshkoje. Deti, për shumë, i thotë, mjep leje, ty mbys. Pse? Se në të bëgjë në. A dhe thëtë jo. Skuzoj me lëviz, pos me lejnë Allahu të bareke vë tjara. Pasetet Allahu gjelluara, e gjune me lacheve, ata thonë, Allahu vetëm e di që ka para neve dhe pas neve, dhe në mes kësajna dhe Zotë i jotë nuk haron. Shumë nuk ndohë dhe zërë mi thanë dikujna, ato e shikone ligjën e Zotë i gjelluar. Gjellu. Andojnë Allahu të bareke vë tjara për shemë të azajna, kështu. Pejgamberi s.a.s. ka dhënë hadith, umeti jem do të jeton mes 70-ave të 10-ave. Njënë të të gjohë, kome të një adit pak më në tonë, s'kallë, s'talit, t'alit. Birë ka dhëmë, a marë unë me ti, shumica në onë, që të bari? S'talit, t'alit. Apo, a ndonë dhe zërë dikush, për shemë, Allah u gja këti unë me ti, këti brezi, ja ka caktu për shemë me tu s'talit, t'alit. Zakonisht, tash ku shemërin t'alit që në shumë milash. Apo, a ndonë dhe zërë njënë me thonë, e është njënë që atë në Amerika, po në India, po Rusi, pi popullit nungit kishmet. Një mje, që më i kishë bërë një mje vjetë. Ishte me atë standard. Se egzistane. Mune në egzistu. Për shëra që? Sepse Allah u gjitha thët, wa ma kana rabbu kenesie. Nuk arron zërë tjë. Me thamë këshim o hasha vë kella. A së të pasë me morë shpirtin tja. A e lështë të mu. Jo, jo. A dhe dhe zërë. Ja, lëmë, e di. Kjo e di për zote. E që i bjetë dhe zërë. Gjithë përfshiri absolute. Ska mundësi shprehja me përfshi sa është e madhe kjo. A me djetarë shfar ka madhe zër, ajeti kursi është lajmë pi Allahut për Allahut. Ma e mente. Nësi i kishmi thonë njërë dhe zër kështonë.
hajt për shkruje Zotit qysh dit ti. Kishe foli, madhi, madhi, zdim, zdi që dhe fa. Që Allah thot, e din gjithë shka, që ka kriju, të kalumën, tashmën dhe tarmën, ngërshetim njëra me tjetërën, nuk i përzjet asisen. Sloviz as një krijes për venit vetë, pos me lejnë e Zotit Gjeli Gjelalu. Dhe ish haron, kur t'i veni moment vetë, lëviz. Apo, o shemë dhe zërë, me leku i vdekjes, me leku i vdekjes, apo në daj kutoru, hajt atë përshkoj për jamar se të në dhe thotë mas i kalën me rajtë, a kipa? A kipa njërës të thonë, një u dhe, dhe të repun, s'ka të me leku një u dhe të repun, ka vendim për Zotit, sot qëtë. A në të ishe për shumë njërës, i shikoj dhe zërë, ne e përmenën, ma halë, të kalonë, të kalonë, Zotit jonë të bare kjo vëtja. Për shkara që i dhe zërë, se është punë vendimi. Dhe laramania e moshave që vdesin, argumenton se këtu s'ka rënë. S'ka rënë për neve, të Allahu këtë është me rënë, me ilmin e ti, subhanehu, subhanehu, wa ta'ala. Në dhe të imam, Ibnu Kathiri, kjo është për ilmin Allahu të bareke wa ta'ala. Pas e ka thonë, dhe nuk përfshin kërkush, përfshin e ka përfshin me zonë, dhe nuk gëza kërkush për ilmit Allahut, po sa doje aj. Thot imam i Kathiri, qëfar do më thonë kjo? Thot, do më thonë, askush nuk din për ilmit Allahut, po sa e ka mësu Allahu Gjeli Gjelal. Po sa e ka mësu Allahu të bareke wa ta'ala. Dhe kjo dhe zër është shumë interesant. Njeri e ka një sen dorën e vetës e diçka është. E do qish ka mundësi. Ata i arrogancë e njeri të shumë e madhe, subhanallah. Wallahi njeri të me veç, tash, me, si të sërin për neve që të me veç. Edhe si të mos ata që mojnë që me kravatë intelektual dhe me ka ta sprekën me dorë, apo? Me thonë qish funksionon gishti. Pak, mi u qa gishtin, hujum doktor. A i diketi, a i tim i dishëm e intelektual, apo? Me thonë ti për shemull, si funksionon për shemull, si funksionon syni? Zena, si funksionon? Veshkët, si funksionon? Lukti, si funksionon? Sheqeri, si funksionon? Gjakët, si funksionon? Avullin, mrena trupi që dele e në, qështë funksionon? Oksigeni, qështë funksionon? Në kjo qenje, ka që njërante, munohet me e kundërshtu Allahun të bare kjo vëtjara. Në dhe një hoqë, një ditë për ditëve të dalë për gjamië, ka që një ateist në gjami, kanë bo polemik me hoqën, ka muhu Allahun të bare kjo vëtjara, kështu më ratë, edhe të dalë të e vetë hoqën, të dalë të e vetë hoqën prej gjamië. Para në, diskutimi është të va, për Allahun Gjellë Gjellë. Edhe kur dalin jashtë, apo, aj i hup kundrat. Si shak kundrat me... E po njeri kër i disë janë këpucë këtu, vetëm i futë kamtë edhe vazhdojnë. A i së në të bëgjejnë. Thotë kjo është, subhanallah, si pave këpucat e tua, diskutëm për Zotin Gjellë Gjellë. Shkjo kjo njeri, me zërë. Këpucat e ti nalët gjithë ditë, kush mi pave edhe, ku ti një në gjami, thotë, shafolve kjo është këtu? A e kuptëm dhe zë njerë, zë duke të kurat e hoxë këtu. Fol njeri për Zotin, subhanahu wa ta'ala, për ligjin e ti, për Kur'anin, kundrat e vetas dhe mi veshë. Mi di që do të atë dëmëdhim së më kalon rahat. Apo, ha? Po, a i disë Allah unë dhe me të ashlu, me midis, me dham, me kryje, me veshk, me... Ketë të ishtëm për njëherë, pa ja rahim i but. Ta jep gojen që ti ta bajsh dhikër e na e kontestojnë a madrinë Allah unë gjeli gjelalu. A dhe shkata di mam, Ibnu Kathiri, nuk di kur kush për kur gja, ma në men, kur kush zdin për kur gja, po sa e kanë su Allah unë gjeli gjelalu. Vallaj, mësë me në pas kalzu Allahu si që kjo uj, kur s'kish me dit me e prej. Nërë të dojo, që ka që ngërkuara, po, që unë e për të ebë një shembu. Me ta dhonë njoni një frigorifer, edhe me t'im shtjela ato me ato kutinat e barnave, ilaceve. Edhe me thonë, bojnë më zëtë një frigoriferja këti joti. Qka mund është me morë për ati? Mi përdo shire, ki kujdes, një gabim, e thirmi, atë shka du të me t'la. Njëri thot, thire beti kanë shka di? Po pse me thirti kanë shka di? Po pse me thirti kanë shka di? Se ti i diket. Apo, insani, kjo qenje që thot unë i diket, vallaj, se ne qilë këtinje, thot, ka dhale, që ka këtu, a e di dikush, a e ke po, 100 euro doktori, sa, kja kjo mu pi, di herdi ta? O për jeti, se ti ki di, zdi njëri, kur gjallë, thot, thot Allahu gjelluara, wala ju hitu në bishejhin, që ka rrë e pasuar, kur gjallë, kur kush, nuk di, sa e ka mësu Allahu Gjellë Gjellalu. Si ka mundësi hëse në më barru ka? Si ka mundësi mi thanë Zotit, a haram kjo? Po t'ja kuptëm më rëse t'i ujnë tansën e pipa të kalzune si që kjo a ujnë. Që kjo është bukë. Që jo ajt ka kalzue Gjellë Gjellalu. Të ka mësu, ma e temperaturën që ka që të buka se më nëshme gjekë pastaj.
Kush e ka kallzu këta? Allahu te bareke ve teala. Analizë ilmi Allahu jera është i pa kufizueshëm, ndërsa këto krijesa dinë me kufizim. Ndërsa thot Imam al-Kathiri, ndërsa kjo fjali ka edhe një kuptim tjetër. Cila është ajo? Nuk din për Allahun xhelle xhelaluhu dhe cilësitë e tij posa i ka mësuar Allahu. Sigur se ka ardhur në surën Taha, ajeti 110, wala yuhituna bihi ilman. Askush nuk mundet me përfshi Zotin. Nëse thot njëri çish do ka çënia e Zotit, nuk e dim. Çish do ka Allahu, nuk e dim. Apo mirë po, Allahu ka vendosur çënjet tona që të ankohen me pas menën të Allahu. Andaj disa prej filozofave bashkohë e kanë pranuar se krimtaria e mendjes në këtë format është bërë për me zhitë Allahu Gjellë Gjellë. Krimtaria, formati. Në qëfar formati? Kanë thonë kombinimet të shumë të që ka i banë, kanë thonë kjo i njënë si në lojë hinore, atë e litë një zotë. Dhe mu, ka bujtë Allahu në përgëvizu, ha, pe edhe shumë. Nuk shkonë menja, shkonë lopës. Nuk shkonë menja një këtë. 5.000 vjetë, ja qëtë barin, qëta, slitë një qëtë. Më thotë dikur, përzimave pak, bama përshash pak, jo. Insanën dhe zërë, me trunin e ti, qka të lip? Qka lip insanën? Insanën e lip Zotin. Insanën e lip Allahun subhanahu wa ta'ala. Andeja ka ronë këtë tru, kash manovrus, kash kombinus të gjërave, për shfar që me mërit e Zotin. Irë po njëre ka shvizu këtë tru për mi mëri epshet e veta. Për mi mëri epshet. Epshet e veta, dhe thot Imam Ibn Kathiri në të sirën e tina, thot dhe kuptimi që përmban kjo fjalë e Zotit Gjellë Gjellaluhu, është se kur kush nuk e din Allahu Gjellë Gjellaluhu, asë nuk ja din cilësit e Zotit Subhanahu wa Teala. Pasaj bashdan Allahu te bareke wa Teala, dhe thot, wasi'a kursiyuhu semawati wal ard. Kursia e Allahut e ka përfshi qijet dhe tokën. E tani vezër të kursia, te kursia ka ndarë disa komente. Për shkak së lezër se kuptimi për Zotin është, i thojnë në gjuhën arabe të uqifi, është, si, në bazë është indalum. Zguzon njeri me folë për Allahun, pos me lajmë. Zguzon njeri, neve nuk në ka thënë Allahun, për shemëll, menoni për mua që është ju vene. Ja. Unë ju ka dhe për vetë. Sepse Allahun nuk donë mu besu për ta, diçka shka ajë sush pjasaj. Abo, ma di njëri nuk i thot, falë Allah për mu shkatë munësh. Apo, falë për mu shkatë munësh. Jo, unë të kalëzoj kusha munë, unë të kalëzoj emni, unë jam. Ekshtë, unë prezentohen atë ti. Allah është prezentu të robrit me ajetin kursi. E këtu dhe zërte kursia, tani, ka nërë disa komente, nga Abdullah ibn Abbasi, radhiallahu anhu, djali i Hadhrat pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, disa hadithe transmetohen edhe si hadithe nga pejgamberi alayhi salatu wasalam, mirëpo Imam Ibn Kathiri dhe Ibn Qayyim al-Jawziyya dhe Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah thonë se hadithe nuk janë sakta, ndërsa si fjalët e Ibn Abbasit janë të sakta. Çka është kursia? Ka ndar tri komente bazë. Wasi'a kursiyuhu as-samawati wal-ard. Kursi na i thonë karrikës apo tavolinës, apo arabës, po. Diçka ku vënohet diçka. Kursia. Apo i thënë kursijës. Karrikës, veni kur rri. Po qka është për Allahu Gjellë Gjellalu hun? Ka nërë tri komente bazë. Ka arë prej Ibn Abbasit, kursia Allahut është dija Allahut. Një. Dë, rezumeja. Dyta, kursia është vendi i kamve të Allahu Gjellë Gjellalu. Tre, kursia është arshi Allahu Gjellë Gjellalu. Kursia është arshi i Allahut të bareke u atjale. Cila ma e sakta dhe zët? Cila është ma e sakta? Ma e sakta është ajo e cila është saktësuar nga Abdullah ibn Abbas radiallahu anhu, do të citojna, se kursia është vendi i kamve të Allahut subhanahu u atjale. Thot Imam Ibn Kathiri, fjala Zotit Gjellë Gjellalu, kursia e ti e ka përfshi, wasi'a është ma e gjanë se sakto, pra, i ka përfshi në vetë vetit, qijet dhe tokën. Çfarë thot? Thot, ka ardhur nga Abdullah ibn Abbas, radiallahu anhu, se kursia Allahu Gjellë Gjellalu është ilmuhu, ilmi ti. Ilmi i Allahu të bareke wa teala. Pasaj thot Imam Ibn Kathiri, dhe ka transmituar Imam Hakimi, në Mustedrekin e tina, nga Sa'id ibn Jubejri,
nga Ibn Abbas dhe ka përmend Ibn Xheriri rahimahullahu taala në tefsirin e tina, se ka thënë Abdullah Ibn Abbas për kursijen e Allahu xhelel xhelalu, mawdhi'ul qadamayn, dheni i dy kombëve të Zotit. Pse e përmenda tash ma delikat këtë pjesë? Sepse munohet truni jon me kriju sure. Qysh do këtë koma Zotit? Pik tu e mërver se së mundësh me e gjithë. Së mundësh me e gjithë. O shikur me e gjithë, qatë zonën që ka tash janë nga tru filozofët, dhe kur kush mundët me e gjithë, pi dakiki që ka këtë kriju dunjaja, a ne, jo këne, ma herë. Njërë me thonë, a s'ka di shka? S'ka kur gjo, veç Allah vajtë. Veç Allah të bareke, vajtë janë. Truni njerit, së më kryon surë, pëse? Sepse truni njerit punon me syrete, me fotografi. Fotografi pas fotografie, pas e kombinon dhe kryon mana. Andaj kjo është kuptimi i dytë, së në ka përrejnë imam Ibn Kethiri, dhe është transmituar nga Hasan El Basriju, rahimehullahu teala, se kur është pyetur çka është kursia Allahu xhelle xhelalu, ka thënë kursia Allahu te bareke ve teala është arshi i Allahut. Është arshi i Allahut, mirë po thati më këthiri, kjo nuk qëndron, sepse arshi Allahu xhelle xhelalu është tjetër, ndërsa kursia Allahu xhelle xhelalu është tjetër, dhe kjo temë vëllazër është temë e errant. Errant është me fol për Allahun subhanahu ve teala, pos për ata i cili ka ilm. Edhe ilmin e qonë deri të shok të pengamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe e qonë deri të shok deri të pengamberit sallallahu alaihi wasallam. Nga se flitet për Allahun xhel xhelalu, nëse sot ne dhe e shohim njerëz që në martesë çka kanë me fol për Allahun subhanahu wa taala, nëse ai vet për një diçka shumë të thjeshtë, për një telefon apo një vetur, çish funksionon kjo, çka kam rënë, po nuk e di vallë, e di mirë. Apo për diçka më tjetër, më huç, nuk huç shumë, apo nëse me fol për Zotin subhanahu wa taala, është sen shumë më. Gjithashtu ka ardhur nga Es-Suddi, se është pyet ku është kjo kursia? Ka thënë nën arsh. Kursia është nën arshin Allahut te bareke ve teala. Gjithashtu ka ardhur transmetim më i detajshëm nga Abdullah ibn Abbas radhiyallahu an, jali i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për të cilin njëri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka bëu dua, ka thënë o Zot, mësoja kuptimin e Kur'anit. Mësoja kuptimin e Kur'anit. Ka thënë ibn Abbas radhiyallahu an, sikur qiejt 7 dhe tokat 7 të shtrihen. Bast i thonë mi shtri komplet. Don ato janë si gjeshta, mi shtri komplet. Mi bë, don si një lloj mi çit në shesh. Apo ka thon dhe pastaj mi bë bash. Pra mi xhanu shumë, pastaj mi bë bash, mi nuë bash. Si pjesë një njësi. Ka thon dhe të krahasohen me kursijen e Zotit. Ka dha dalimi kishqen, ke qijet bashk me tokat, kishqen si kur një halk në shkretin midis. Ka tha ndërsa arshit si adi kadrim askush për sallahut. Edhe njëherë, nëse mirën dhe zë shtrinjët qila dhe toka, komplet që ka egziston, edhe krasot me kursien e Zotit, me kursien e Zotit, i shkon këtë qijel, këtë qijet dhe këtë toka si një halk në shkretin, ka thonë, a arsh i Zotit, veç Zotit e sa i madhë. E Ibn Kajimi thot, e Allahu i cili e mbi arsh, subhanahu wa ta'ala. Lartësia e Zotit është shumë e madhe. Lartësia Allahu te bareke ve ta'ala është shumë e madhe. Dhe njerëzit që sërët e ka njoftë Allahu te bareke ve ta'ala dhe zër, janë drujtë shumë Allahu gjenë gjelalu. Dhe në krye tërë është Muhammedi sallallahu alaihi sallam, i cili është drujë qëmë Allahu të barek e vë tjale. Andë të Allahu gjerë në surën Fatir, inna ma jakshallahe min ibarihi l'ulema, Allahu të kanë frigën mëshë ulema. Andë të i gjenë sërën kjo cilësie e djetarët, sëtë e njohë, pitë e sahabët, derin ditën e sotit, e gjenë di përshemë djetarin, hoxin cili tutët për Allahu, full kadale, tutët, 100 ardhët se di. E tjetëri thëtë, po mara që shë, se di për kanë të folë, se di për kanë të folë. Nëse njëri vëzër djersitët duke o bo operacion një njëri, këni po mjetë kur hinë operacion, një grup, tjetra grup, të e një mu, ati djersi shkojnë palpare. Se? Thotë se ato e ka qenë njëri, thotë. E ka hapë njëri. A mu shta paramendoj vëzër, shembul i Zotit është ma i larti. Kur dikush operon mbi temat e Zotit, sikur më kanë, apo, sikur këtë që janë spjesë kardiolog zëvës. Thotë po marë të anëzire pik këtu. Kjo për i njërazës, me njoftë Allahun një gërë së në nxjerë.
Me njoftë Allahun, një germë së në nxerë. Andaj, kursi Allahu të bare kjo e tala është në këtë raport me qijet dhe tokën. Dhe gjithashtu është thënë për arshin, ndërsa kjo nuk qëndron. Pas e dhëtë Allahu të bare kjo e tjara, wala je u duhu hivduhuma, wa hua l'aliju l'adhim. Kjo është fjala e fundit në këtë ajet, në ajetin kursi. Thot imam Ibn Kathiri, qka është la je u duhu, la je u duhu, ej, la ju thkiluhu, wa la ju krithuhu, hivdhu s-samawati wal ard, wa ma fihima, wa men bejnehuma. Thot imam Ibn Kathiri, la je u duhu hivduhuma është kujdesi dhe ruajtja qka ka në qijaj dhe në tokë dhe ketë eksistencës nuk e ranon Allahun. Shë njani me thonë kështu. Mirë, që pa pranoj se iman, a nuk ranohet? A nuk i ven ran? Thotë Allahu, laja u duhu. Hisë nuk i ranohet. Subhanahu, u e teale. Dëmonë, densia, trashësia, rëndesa, kur është e vrasht, kur është e hodh, kitë këto termet fizike që përdojnë për materje, peshon kash, ka që ka që të në data, këto i ka kriju Zotë i Gjellë Gjellë. Për Allah unë janë raport krijimi vetëm. Për Allah unë janë vetëm raport krijimi. Nuk lodhët fare. A e kuptonë dhe zërë? Termin, la je u duhu hevduhu ma. Nuk është asi, njërën me thonë, nështë asëranot, ama, do mon, kuptimin, i ma nuk i bin. Ama, a e ndinë rëndesën? Jo. Andaj ka thonë, la ju thkiluhu, wa la ju krithuhu. I krath, që dhe më thonë, kur i thu dikujt, e, tëri tashtë e majta, ma hajde mose, e ki pa dikujt, përshemë dhe i thu, ti mi thonë dikujt në ashtu, majtë qëta, që ka artë të svetime, kjo i ka përmeni më këthirë, por nuk qëndrojnë ato, i ki përmeni, se Musaj a.s. i ka thonë me la, që ka për Zotit, o Zot, që shi ma qi dhe tokën, i ka thonë, Allah u gjera, ka thonë merit digota, edhe maj, maj, edhe i ka majt, e ka njështë tukot, nesit, i ka majt, edhe ka njështë ullot, tukot, tu i kristja në me tjetërën, kër e ka zonë gjumi, ka dra, kër e qupi gjumit, i ka patë thime, ka thonë, o Musa, Musum zë gjumi, o Musa, mirë po kjo është Izraelia, pa përsi sasojna, mirë po ma anon e ko sakë, na anon e ko sakë, i krath, apo kërath, që do më thonë, kër i thu dikujt, përshimë njërën i thotë, ma e sta 5 orë, apo, edha e përshimë, mas 4 orë, 59 minuta, 59 sekunda, vjen thotë, a e kryte, i thu, ma e vlasë e shkojdora, a ma deri tash e kemajnë, apo, unë e ke realizu që limin, mirë po tash, i thu e njërën, a njef dikant që e pushon dorën se, a ki që është është qartë? Allahu asë lodhët, e asë nuk thotë, gjatë e ka mëjë. Subhanehu, vëtjarë. Thotë imam, im nuk e thiri, bel dhali ke sehlun, alejhi, jesirun, ledej. Gjëja mellit për Allahu në është mi majtë kryesat. Gjëja mellit për Allahu në të bare kjo e tëra, është mi majtë kryesat, pasaj ka thonë, Allahu e mbanë gjdo kryes, edhe e mbanë veprat e veta, e për cilë gjdo sen nuk i hikë asë një sen, pasaj ka thonë, të gjitha gjërat para Zotit Gjellë Gjellaluhu janë hakira, janë dvogla shumë. Nëse kursia e zvoglon qilën dhe tokën e banë qilën si halkë në shkretin, kursia në arsh, arshi Allahu Gjellë Gjellalu, për Allahu Gjellalu nuk janë kurgjo. A në këtë tërsit madhe dhe zërë, ka njerë, subhanallah, thot, a do kena mëre me hangër 2015, ha, subhanallah, a kuptën shfar gjehlja, a kupton çfarë gjelia kur thuti? Po ja kupton on. Planete, fuqit mëlloja për mineve. Ski dëmbër ato ti. I mban Allahu xhel xhel. Ja kupton se në xhenat është përgatit për pa fun me hangër. Ki tutot për dunjën që ka fun, a ka me pas me hangër ajo. A kupton ja? Allah e ka përgatit xhenetin, mos musos hiç. Hiç me hangër, që çdo ti bën ka një gjë për ditë shtohet. A këtë dunja e sosë, Allah, e nalë. Edhe thotë, kriza. Vallaj, kriz. E ty kur të gjohë se valla këto, që mirën kishe e njojnë ekonominë, apo? Thotë, si t'janisa që shtu me hargju, ha? Qka si t'janisa me hargju që shtu? Qka si t'janisa me hargju që shtu? Kime shtero që anin? O, vetër, kjo që anin madhë që janë sotë. Po këtu në funje në këna, në para kiameti. Sa njeri ka përsiku, sa njeri, prap kameti i madhë. Pra kameti madhë.
po mos flasim nëse na dalën hapsir. Andaj, muslimani është ndërru shumë me këtë iman Allahun subhanahu wa ta'ala. Fad imam Ibn Kathiri, alladhi la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun wa huwa al-qahiru li kulli shay'in al-hasibu ala kulli shay'in ar-raqibu al-aliyu al-azim la ilaha ghayru wa la rabba siwahu. Fad imam Ibn Kathiri, Allahun askush nuk mundet me i bë pyetjet për çka ban, krejt Allahu i merr në pyetje. Allahu është mbi çdo sen, ai e merr llogarit çdo sen, Allahu e përcjell çdo sen. Ai është më i madhi, nuk ka zot përveç Allahut te bareke ve teala. Andaj ka përfunduar Allahu xhelalu ala kët ayat, ayatin kursi, wa huwa al-aliyul azim. Allahu është më i larti edhe është al-azim. Dhe këto dy emra kemi marr special, emrin al-ali edhe al-a'la, edhe emrin Allahu te bareke ve teala al-azim. Thot Imam Ibn Kathir në tefsirin e ayetit al-ali al-azim, thot al-kabirul mutaal, siç ka ardhur në surën Ar-Ra'd. Al-ali al-azim, cili është zot ai cili e ma vetën të lartë dhe është më maslaltë. S'ka më lartë se Zotit të bareke vë tjara. Pasaj thot Imam Ibn Kathiri, dhe përshka kësa ajeti kur cilë dhe zërë është ajet i madhë, e ka përfunduar të fësirin e këti ajeti dhe me këta e përfundojna, thot Imam Ibn Kathiri, dhe këto ajete dhe të ngjajshme ku flitet veç për Zotin, rruga më e mirë për t'i kuptuar këto ajete është mi besue tekstualisht si që kanë ardhë, pa kërkuar formë dhe pa kërkuar gjësim. Pa thanjani, arshi si duket, kursia si duket, ilmi ti si duket, themi, besoje që shka ardhë, se të se fletë për qenjën matë madhe. E di se koni e kom gjatë, mi po ajeti ka qenë që të kuptohet në një tërsi, pa i nda njësit e këti ajeti. Kjo është në vezër mas shkurt që ka mundësi mu shpjegue ajeti kursi, ma kaq, ma shkurt se kaq nuk ka mundësi, ndërsa këta ajet vezër në kanë gjetë edhe shumë për me folë, me lejnë Allahu të bare kjo e tjala, e lusë me Allahu në gjeni gjelalu që Zotë jonë të bare kjo e tjala, na mundëson me jetu me këtë ajet të madhë, ta besojna ajetin kursi, ashtu si që ka ardhë, të të amanë Allahu të bare kjo e tjala, që ta besojna Kur'anin, ta jetësojna atë në jetët tona, e lusë me Allahu të bare kjo e tjala, që Zotë jonë gjeni gjelalu, na mundëson që ta boje Kur'anin pranverë dhe shiit të zemrave tona, me të cilën do ta dëshmojna shahadetin la ilaha illallah, Muhammed Resulullah, e lusë me Allahu të bare kjo e tjala, që Allahu na mundëson me mrinë muajnë në Ramazani, duke qenë me shëndet dhe me iman, e lusë me Allahu të bare kjo e tjala, që Zotë jonë gjeni gjelalu, musliman, ku dishen Allahu të ndihman, fukaras, kamnor, nevojtar, bonjak, Allahu të pasuran, pasanik, Allahu të matë gjimer, të kulu qavli hadha, wa astaghfirullahi li, wa lakum fastaghfiruhu, innahu huwal ghafurur rahim, walhamdulillahi rabbil alamin.